Dom Gjergj Simoni u njohësot me dosjen që ish-Sigurimi i Shtetit kishte hapur ndaj tij gjatë 9 muajve që u mbajt në hetusinë e Shkodrës, pas të cilës në vitin 1977 u dënua për agitacion dhe propagandë kundër regjimit dhe vuajti 9 vite dhe 19 ditë në burgjet e Qafbarit, Ballshit dhe Spaqit. Autoriteti i hapës dosjeve ka vendosur që Dom Gjergjit t'i vjet në dispozicion dosja e ti. Kryetarja Autoritetit për Informimin mi dosjet e ish-Sigurimit të Shtetit, Gentiana Sula, thosë se dosja Dom Gjergj Simonit është voluminoze dhe dëshmon bindjet dhe qëndrimin e ti ndaj regjimit komunist. Qëllimi i vitit son drejt për drejt ishte që t'i dorëzonim dosjen të digitalizuar dhe çdo gjë që Sigurimi i Shtetit mbante për priftin Dom Gjergj Simoni ose Hardia, sikurse njihet edhe në dokumentat e sigurimit të shtetit. Ishte një dosje shumë e veçantë, një histori shumë e veçantë, sepse përveç se ishin dokumentat e zakonshme të hetimore gjyqësore për ndjekja, ndodhesh edhe pjesa e krimtarisë ti si poet, dhe njëkohësisht kishte dëshmitë të gjalla të qëndresës ti ndaj ideve të veta, edhe dashurisë ti dhe qëndresës si një person i besimit dhe besimit ti në Zot. Kryetaria Autoritetit për Informimin mi dosjet e ish-Sigurimit të Shtetit thosë se ka një interesim të gjerë për të njohur me dosjet. Vetëm gjatë vitit kaluar, autoritetit janë drejtuar më shumë se 1500 ish të burgosur politikë apo familjarë të tyre për të njohur me dosjet. Një moment shumë i rëndësishëm, thot kryetarja Autoritetit për Informimin mi dosjet e ish-Sigurimit të Shtetit, është verifikimi i figurave të funksionarëve për të cilën kërkohen ndryshime ligjore për ta bërë sa më të plot. Procesi vazhdon, kemi kërkuar disa ndryshime ligjore parlamentit për ta bërë ligjin tërësisht të zbatushëm, por në thelb çdo figurë për pozicionet e larta të reformës drejtësisë, qoftë policisë, qoftë institucioneve të tjera, vjen kënë dhe është i verifikueshëm. Natyrisht nuk kemi fare të kënaqur sepse jo të gjitha rastet kanë filluar të vinë kënë. Për këtë arsye kemi qenë proaktiv duke propozuar ndryshime ligjore të posaçme, sikurse është edhe vetë reforma zgjedhore që është tash në dorë. Ne mendojmë si një shans që nuk duhet humbur. Të gjithë pozicionet e zgjedhura, qoftë në kushtet vendor, qoftë në kushtet qendror, duhet patjetër të kenë vetë deklarimin edhe për lidhjet me sigurinë e shtetit. Dhe pastaj institucioni jon punoj për verifikimin e tyre. Ndryshimet në ligj, thot zonja Sula, synojnë edhe riqartësimin e përcaktimit të personave të zhdukur. Vetëm vitin e kaluar shton ajo, familjarët e 77 personave të zhdukur kanë kërkuar në mënyrë aktive pranë autoritetit për hapjen e dosjeve mbi fatin e të afërmve të tyre. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.